102 vjet nga krijimi I shtetit shqiptar, për herë të parë një kryeministër nga Shqipëria vizitoi zyrtarisht luginën e Preshevës. Në sheshin Liria, Edi Ramën e pritën me këngë valle, ndërsa shqiptarët e luginës mbanin në duar flamurin kombëtar. Kryeministri vinte nga Beogradi me një surprizë që kishte vendosur ta bënte publike gjatë fjalës së tij në Pallatin e Kulturës së Preshevës. Homologu serbi kishte marrë firmën për njohjen reciproke të diplomave universitare mes Beogradit dhe Tiranës. Në orët e fundit të mbrëmjes kemi firmosur marrëveshjen për shkëmbimet e të rinjve, por çka për ne është më rëndësi të veçantë edhe për njohjen reciproke të diplomave. Diploma e Republikës së Shqipërisë nuk do të jetë më një letër e panjohshme, por një dokument I njohur dhe I barazlefshëm me diplomën e marrë këtu në Republikën e Serbisë. Përsa u përket universiteteve shqiptare, Rama njoftoi se do të dyfishohen kuotat në degën e mjekësisë për studentët nga Lugina, ndërsa nuk do të ketë asnjë limit për fakultetet e tjera. Nga Beogradi, kryeministri shqiptar kërkoi respektimin e të drejtave të njeriut. Sipas tij, asgjë më shumë, asgjë më pak nga sa shqiptarët u afrojnë minoriteteve në Shqipëri e Kosovë. Mund të jemi me plot grojën krenar sepse kemi të gjithë drejtën bazuar jo në konventa, jo në letra, por në fakte, t'i tregojmë botës mbarë se po. Në Shqipëri dhe në Kosovë ka modele të admirueshme të bashkëtesës, ka modele të admirueshme të respektit për liritë dhe për drejtat e minoriteteve. E pra ne shqiptarët duhet jemi të gjithë krenarë, sepse atë që duam për veten tonë nuk ja mohojmë tjetrit. Por ama, atë që I japim tjetrit, asnjë tjetër nuk mund na e mohoj ne. Përfaqësim të shqiptarëve në institucionet e Serbisë ishte kërkesa tjetër e Ramës për Beogradin, të cilin e paralajmëroi se nëse fjalët nuk I kthen në realitet, në mes mbetet një det me pamundësi që në historinë e Ballkanit përkthehet në luftë. Sepse në të kundërt, deti mes fjalëve dhe veprave mbetet I pakapërcyeshëm. Dhe në pamundësinë për të kapërcyer detin mes fjalëve dhe veprave, kemi parë se historia ka dëshmuar më shumë se një herë. Dhe këtu në Ballkan, me qindra vjet, njerëzit zgjedhin natyrshëm t'i kthejnë kurrizin detit dhe luftojnë me njëri tjetrin. Më pasi u kthye gjuhës diplomatike kur nënvizoi se respektimi minoriteteve dhe ai të drejtave të njerëzit është kusht thelbësor për integrimin në Bashkimin Evropian, antarësimi I Serbisë kalon edhe nga Lugina. Ndaj jo për ne shqiptarët, po për të gjithë ata që e banojnë rajonin, ashtu si për çdo minoritet tjetër, çështja e Luginës Preshevës është themeltare. Salla Eduard Rokiti edhe kur tregoi se ja kishte bërë të qartë kryeministrit serb se shqiptarët nuk kanë asnjë plan për Shqipëri të Madhe. Kjo është ajo që un kam folur drejt për drejt, hapur dhe shkoqur në takimin kokë në kokë me kryeministrin Vučić, cilit ja kam bërë shumë të qartë se ne shqiptarët nuk jemi në një betejë përbashkët për ndonjë Shqipëri të Madhe, por jemi në një betejë përbashkët për një Europë të Madhe që ka vend për gjithë shqiptarët dhe që duhet I përfshi të gjithë shqiptarët, sigurisht bashkë me të gjithë tjerët. Rama pohoi se kryeministri serb ishte angazhuar për të përmirësuar infrastrukturën spitalore dhe atë arsimore në Luginë,
Një deklarat për të cilën kishte kërkuar edhe pëlqimin e Aleksandr Vučić, të cilin nuk e la pa e thumbuar për reagimin gjatë konferencës së përbashkët për shtyp një ditë më parë në Beograd. Shprehnisht më ka thënë po. Shpresoj dhe besoj do e mbaj fjalën, se pastaj nuk dua që kur them nuk e mbaj të fjalën thotë është provokim. Para se të largohej, Rama I ftoi shqiptarët të kthejnë kokën pas se të shikojnë si ishin në historinë e tyre kombëtare, më të respektuar të vlerësuar se sot, nuk kemi qenë asnjëherë pohoj kryeministri shqiptar.